Përshëndetje për gjithë nderuar shikues, është edicioni informativ News24. Në Lajmeve do të ndiqni. I ftuar në kohë për të zgjuar në News24, Erion Velia i ftoi qytetarët të marrin pjesë në takimin e nesër në Bashkia që duam, ku do të shpall kandidaturën e tij për një mandat të dytë në krye të Bashkisë Tiranës. Velia u shpreh i bindur se nuk do të ketë shtyrje të datës së zgjedhjeve vendore. Shkëlzim Berisha për herë të parë ka dhënë shpjegime në një studio televizive rreth çështjes së trafikut të fishekëve për të cilën akuzohet në librin Çuna dhe Armët të gazetarit Gajloson. Djali i kryeministrit deklaroi të këtë pa ekspozuarit se autori i librit gënjen dhe se burimi kryesor i tij në Tiranë ishte Erion Velia. Hetimet për vrasjen e Nardit të Bujtinave në Theth janë përqendruar në të kaluarën e viktimës, i cili është arrestuar dhe dënuar vite më parë në Itali për trafik kokaine e shfrytëzim prostitucioni. News24 ka siguruar dëshminë e personit që ishte pranë Nard polis në çastet e fundit të jetës dhe kur u qellua për vdekje. Ministria e Financave ka një përgjigje përfundimtare për çështjen e rimbursimit të TVSH-s. Zyrtari i kësaj ministrie Nikolera thotë se skema nuk do të ndryshojë, por financat do të shqyrtojnë alternativa kompensimi që parat të shkojnë direkt tek fermeri. Një 7 vjeçar nga Kosova është qelluar për vdekje me thik nga një e moshuar në Zvicër. Ngjarja e rëndë ndodhi në qytetin e Bazelit, teksa i mituri po kthehej i vetëm nga shkolla për në shtëpi. Një shpërthim i fuqishëm me granat ndodhi sot në orët e para të mëngjesit në konsulatën ruse në Athinë. Granata është hedhur në vendin e rojës, ku edhe ka shpërthyer pa shkaktuar dëme në njerëz. Ju njoh tani përgjithsisht. Një ditë përpara se të prezantohet zyrtarisht si kandidat i Partisë Socialiste për kryetar i Bashkisë së Tiranës, Erion Velia i ftuar në emisionin Koha për të zgjuar në News24, ftoi qytetarët të marrin pjesë në takimin Bashkia që duam, ku do të shpall kandidaturën. Velia u shpreh bindur se nuk do të ketë shtyrje të datës së zgjedhjeve vendore dhe se në mandatin e dytë ka projekte të mëdha për Tiranën. Kur në ndaj 100 ditë nga data e zgjedhjeve lokale, Kryebashkia ku Erion Velia ka ftuar qytetarët që të marrin pjesë të shtunën në takimin Bashkia që duam, ku do të shpall kandidaturën për një mandat të dytë në krye të bashkisë. I ftuar në emisionin Koha për të zgjuar në News24, Velia i tha se në këtë takim do të prezantohen edhe 100 kandidatët për antar të Këshillit Bashkiak. Mund të them që përpara çdo gjëje të re që kanë filluar, kam qenë këtu një ditë përpara. Edhe kur kam punuar me mjaftin dhe kur jam angazhuar në politikë dhe kur fillova fushatën për Tiranën, në një farë mënyrë dhe mua ka ecur mbar me kohën për të zgjuar. Mezi pres që nesër takoj dhe shumë miq të mi demokratë që thonë Tirana është ndërtim e dur, mirë keq, mund mos jetë partia jon, por gjërat po ecin për mirë. Partia Socialiste dhe oferta jon do të jetë fituese dhe në qendrat e votimit të Astirit, për të treguar që shumica nuk është ata 40 veta që bërtasin për ditë, me gishtat përpjet, ramaik. Kryebashkiaku shpreh i bindur se nuk do të ketë shtyrje të datës së zgjedhjeve. Të ngatrosh zgjedhjet lokale që kanë të bëjnë me administrim qyteti, me çështje politike, unë them që është një nonsens, edhe patjetër që zgjedhjet do ketë dhe patjetër që qyteti do funksionojë. Unë nuk mund mos shkojnë punë dhe të shërbej qytetit që kam lidhur këtë pak dhe kam këtë kontratë, se 1 nga 80 partitë nuk vjen në zgjedhje. Nuk mund të bëjmë zgjedhjen korrike dhe ngushtë, se ju e dini fare mirë që njerëzit kanë drejtë edhe të pushojnë. Velia i zbardhi edhe agjendën e punimeve të Kongresit të Partisë Socialiste, i cili është konceptuar krejt ndryshe nga vitet e mëparshme. Është ndarë në 2 pjesë, pra është konceptuar, le themi, pjesa formale në pallatin e kongresave. Ne do të fillojmë diku nga ora 9:40. Disa nga bashkiakët tanë më të suksesshëm në rrethe do të kenë fjalën e tyre. Do të dalim në shesh bashkë me kryeministrin për të lançuar fushatën për Tiranën dhe atë që quhet Bashkia që duam. Në fakt kjo është një tjetër ditë vere për Tiranën. Shkëlzim Berisha për herë të parë ka dhënë shpjegime në një studio televizive rreth çështjes së trafikut të fishekëve, për të cilën akuzohet në librin Çuna dhe Armët të gazetarit Gajloson. Ai deklaroi tek të pa ekspozuarit se autori i librit gënjen dhe se burimi kryesor i tij në Tiranë ishte Erion Velia. Shkëlzim Berisha komentoi për herë të parë edhe kablogramin e ish ambasadorit Withers, si edhe telefonatën e tij me Mihal Deliorgjin pas shpërthimit në Gërdec.
Shkëlzen Berisha, djali i ish kryeministrit të vendit Sali Berisha, ka folur ekskluzivisht në emisionin të paekspozuarit të gazetarit Ylli Rakipi në News24 për herë të parë për padinë e tij ndaj autorit të librit Çuna Darmët, gazetarit Gaj Lawson, i cili e përfshin atë në biznesin e fishekëve. Shkëlzen Berisha u shpreh se autori i librit ka shpifur lidhur me pjesëmarrjen e tij në një takim me Efraim Diverolin, Ylli Pinarin, Mihal Deliorgjin dhe përfaqësues të tjerë të kompanisë AEY, akuzë që edhe vetë Diveroli e përgënjeshtroi pak javë më parë në betim në gjykat. Kanë publikuar diçka që është trillim dhe shpifje për sa i përket implikimit tim në këtë histori. Në natyrën e zotit Diveroli është krejtësisht normale që ai të ketë gënjur. Ai ka gënjur edhe përpara. Shkëlzen Berisha zbuloi për herë të parë për publikun një detaj të pathënë. Sipas tij, burimi kryesor i autorit të librit në Tiranë ka qenë Erion Veliaj, aso kohë në opozit. Një nga burimet kryesore që zoti Lawson citon në Tiranë është zoti Erion Veliaj. Erion Veliaj këtu e ka futur zoti Lawson ose zotin Lawson aty e ka futur zoti Veliaj. Kjo është e qartë, kjo ka dalë nga deklarimet që ai ka bërë në përgjatë procesit gjyqësor. Lawson. Po. Në gjyq auditori ka identifikuar Erion Veliaj si një nga burimet. Një nga burimet. Një nga burimet kryesore, flas. Djali i ish kryeministrit komentoi për herë të parë kablogramin e ish ambasadorit amerikan në Tiranë Withers, dërguar në Washington, ku thuhej se shefi i shtabit të përgjithshëm të asaj kohe i kishte rrëfyer ambasadorit se është i friksuar për jetën e tij dhe se Shkëlzen Berisha i ka kërkuar të çojë municione në gërdec. Shkëlzen Berisha e mohoi këtë akuzë. Gjithashtu tha se ish shefi i shtabit në një deklaratë publike nuk e thoshte një gjë të tillë dhe përjedhoi sipas tij ai që gënjen është ambasadori Withers. Zoti Hoxha ka qenë shef i shtabit, po nuk kam pasur marrëdhënie dhe kontakte me të. Ne kemi parë që ambasadorët tjerë i kanë dërguar informacione institucioneve të tyre ose qeverive të tyre që Shkëlzen Berisha në moshën 17 vjeç ka qenë trafikant ndërkombëtar droge. Kush e ka bërë këtë se kjo? Ish ambasadori i SB-s. Unë e kam përgjigjëstuar. Zoti Hoxha ka bërë deklaratë publike, zoti Withers nuk ka folur, nuk ka thënë që kjo nuk është e vërtetë, e ka thënë. Kështu që tani se kush gënjen është shumë e qartë. Personi që nuk flet, i bie që tjetë ai që ka gënjur. Referuar tabulateve telefonike, i pyetur nga gazetari Ylli Rakipi se përse kishte komunikuar në telefon pas momentit të shpërthimit në gërdec me Mihal Deliorgjin, Shkëlzen Berisha dha shpjegimin e tij. Unë po e deklaroj për herë të parë, zoti Deliorgji nuk më ka marrë në telefon. E ka marrë unë i pari në telefon. Okay. Persona të afërm të ish bashortit të tezës time, i cili të ndjerit zotit Hoxha, i cili humbi jetën në këtë aksident, më kanë kërkuar të interesohem tek personi në fjalë për të ditur nëse sepse nuk po arrin do të lidheshin me të. Dhe unë i kam marrë në telefon, nuk është përgjigjur, sepse me siguri ka qenë në një moment të vështirë, nuk e di. Shkëlzen Berisha siguroi se do të apelojë vendimin e gjykatës në Florida që rrëzoi padinë e tij nga gazetarit Lawson, sepse sipas avokatëve gjatë procesit ka patur shkelje. Djali i ish kryeministrit këmbguli gjatë gjithë intervistës se çështja për cilën flitet, pra shkrimi për trafikimin e fishekëve, nuk ka lidhje me tragjedinë e gërdecit. Sipas tij, asnjë nga personat e pyetur në prokurori nuk e ka përmendur emrin e tij për ta fajsuar. Kryetari i Partisë Demokratike ishte thirrur një ditë më parë në prokurorinë e Tiranës për të njohur me aktet e dosjes së lobimit Partisë Demokratike në Shtetet e Bashkuara, por e cilësoi të panevojshme këtë thirrje. Lulzim Basha nuk u paraqit, duke ngritur dyshime se veprimi i prokurorisë është propagandë politike. Taulan Balla tha se veprimi i Bashës dëshmon se ai i trembe drejtësisë së re. Kryedemokrati Lulzim Basha nuk i është përgjigjur thirrjes së prokurorisë së Tiranës për të paraqitur aty dhe për të njohur me letër porositë e mbërritura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës lidhur me dosjen e lobimit të Partisë Demokratike në SBA. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha duhet të paraqitej këtë të njëjtën në organin e akuzës, por ai ndodhet në Bruksel, prej ku i ka sqaruar prokurorisë përmes një letër drejtuar kryetares Elisabeta Imeraj, arsyet se pse e cilëson të panevojshme e të pambështetur në ligj paraqitjen e tij në prokurori për të njohur me aktet. Fakti që një ftesë e tillë vjen 6 muaj pasi ju keni marrë informacion në fjalë dhe në një kohë kur keni filluar një fushat keq informimi me natyrën dhe ecurinë e hetimit në fjalë, na bën të mendojmë se veprimi juaj është bërë jo për qëllime hetimore, por për shërbime propagandistike politike. Basha bën të ditur se as ai dhe asnjë drejtues tjetër i Partisë Demokratike nuk janë marrë në hetim dhe nuk janë të pandehur,
arsye për të cilën sipas tij nuk kanë nevojë të informohen nga prokuroria. Zyrtarët e Partisë Demokratike, në cilësinë e tyre si persona që mund të tregojnë rrethana të dobishme për qëllimet e hetimit, janë paraqitur më parë në prokurori dhe kanë dhënë shpjegimet e tyre. Gjithashtu, Partia Demokratike ka depozituar në organet e prokurorisë të gjithë të dhënat e kërkuara nga ana juaj. Nëse për çfarëdo arsye ju mendoni se ne duhet të njihemi me ndonjë informacion, mund të na i dërgoni atë me postë ose mund ta bëni publik në media. Kryetari i opozitës i bën thirrje prokurorisë të marrë masat për të ndaluar çdo lloj përdorimi për qëllime politike të hetimit për dosjen. Hetimet e prokurorisë për këtë çështje nisën pas shkrimit në revistën amerikane Mother Jones, lidhur me fondet që PD ka paguar për aktivitetet të lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës para zgjedhjeve të qershorit 2017. Janë disa kontrata të dyshimta me vlerë rreth $600,000, para të cilat vijnë nga kompania Binita Trade, pronë e 2 shtetasve rus, por sipas gazetës, parat janë dërguar në llogaritë e kompanisë Nicolas Muzin, i cili ka mundësuar takime të Lulzim Bashës me administratën e presidentit amerikan apo zyrtar të lartë atje. Sipas deklarimeve të kompanisë Muzin, pagesa e parë është bërë nga firma Binita Trade LP me një vlerë prej $150,000. 2 pagesat e tjera janë bërë nga Partia Demokratike, por PD-ja nuk ka pranuar asnjë lidhje me firmën Binita Trade LP, e cila rezulton e regjistruar në Edimburg të Skocisë dhe është në pronësi të një zinxhiri kompanish të regjistruara në Belize, një shtet i Amerikës Qendrore, i njohur si parajsë fiskale. Ju shmang hetimit dhe më pas gjykimit në aferën e rrugës Kombit vetëm duke çuar për ditë recetën e mjekut, edhe sot që duhet ishte para prokurorisë, shpiku një rrugë jashtë shtetit ku ishte njoftuar që do të ishte Gert Bogdani dhe nuk do të shkonte fare Lulzim Basha. Kush ka pasur dyshime se Lulzim Basha, Sali Berisha dhe Monika Kryemalli lanë mandatet për hallin e shqiptarëve, sot ka marrë përgjigje, i lanë mandatet vetëse për hallin e tyre. I lanë mandatet sepse ata kanë frikë nga reforma në drejtësi. Ata kanë frikë nga drejtësia e re që po lind. E ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Moses Wans tha se reforma në drejtësi nuk do të dështojë, por se është në rrugën e duhur. Sipas zyrtares amerikane, shumë shpejt reforma do t'ju sjellë shqiptarëve sistemin e ndershëm dhe transparent të drejtësisë që meritojnë. E ngarkuara me punë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Leila Moses Wans vlerësoi reformën në drejtësi në Shqipëri, duke theksuar se e gabojnë ata që mendojnë se reforma në drejtësi po dështon. Këto deklarata diplomatia i bëri gjatë një konference në kuadër të 70 vjetorit të krijimit të NATO-s dhe njëkohësisht 10 vjetorit të antarësimit të Shqipërisë në këtë aleancë. And as Albania's role in NATO grows and expands, roli i Shqipërisë në NATO rritet së bashku me përgjegjësinë e saj për të bërë përparim të vazhdueshëm në reformat demokratike. Përparimi duhet të vazhdojë për të përmirësuar zbatimin e ligjit, çrrënjosjen e korrupsionit dhe krimit të organizuar dhe krijimit të një ekonomie të fortë që është e lirë dhe e barabartë për cilin do. Lajmi i mirë është se Shqipëria është në drejtimin e duhur, pavarësisht se ka ende punë për të bërë. Reforma në drejtësi, për shembull, është ende në shinat e duhura dhe shumë shpejt do t'ju sjellë shqiptarëve sistemin e ndershëm dhe transparent të drejtësisë që meritojnë. Mesazhi im për cilin do që thotë se reforma në drejtësi është e komprometuar apo po dështon, është se e keni gabim. Leila Moses Wans tha gjithashtu se për 10 vjet Shqipëria e ka bërë më të fortë aleancën veriatlantike nëpërmjet angazhimit të saj me trupa dhe burime në Afganistan, Kosovë, Bosnjë e Irak dhe nëpërmjet misioneve të tjera. Albania commits 3.9% of its military forces to NATO activities. Shqipëria i kushton 3.9% të forcave të saj ushtarake, aktiviteteve të NATO-s, duke u kthyer kështu në kontribuesen e dytë më të madhe të numrit të trupave për frym në aleancë. Shqipëria do të vijojë të bëjë aleancën më të fortë nëpërmjet investimit prej $58 milion për modernizimin e bazës ajrore të Kuçovës, e cila do të përforcojë operacionet e furnizimit nga ajri, mbështetje logjistike, patrullimin ajror, trajnimet dhe stërvitjet. E ngarkuara me punë në ambasadën amerikane vlerësoi Shqipërinë duke thënë se roli shumë i madh i saj në aleancë është shembull për të gjitha vendet aleate.
Reforma në drejtësi dhe integrimi europian ka bërë bashk studentët gjerman dhe ata të luarasit, të cilët folën për problematikat që po shoqërojnë rrugën e vendit drejt anëtarësimit në Bashkimin Evropian. Avokati i njohur Sajmir Vishaj ka thënë ndër të tjera se pasuritë e gjyqtarëve të kushtetuesit tashmë janë lehtësisht të kontrollueshme. Reforma në drejtësi është një nga kushtet kryesore që Shqipëria duhet të plotësojë për të bërë pjesë e familjes europiane. Në kuadër të kësaj çështjeje, Universiteti Luarasi zhvilloi një bashkëbisedim me një grup studentësh gjerman. Reforma në drejtësi dhe integrimi europian ishte tema rreth së cilës u diskutua e ku u sugjeruan rrugë për përshpejtimin e anëtarësimit të vendit tonë në BE. We will present something very interesting and very actual, which is the reform. Avokati Sajmir Visha, pedagogi së drejtës penale, foli mbi skemën e re të emërimit të gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese. Ai tha se pasuritë e këtyre gjyqtarëve dhe familjarëve të tyre do të jenë lehtësisht të kontrollueshme. Deri më sot janë qytetë të paprekshëm, si gjyqtarët e kushtetuesës dhe deputetët. Dhe ata që binin në burg ishte populli i varur. Aktualisht kemi ndryshuar dhe ligji për sistemin e lartë të drejtësisë që është gjykata kushtetuese. Më përpara kjo gjykatë kishte ndikim politik. Dhe këtu kemi një skemë të re se si emërohen gjykatësit kushtetues. Së pari do të jenë lehtësisht të kontrollueshëm për pasurinë, njëkohësisht dhe familjarët e tyre duhet të jetë nën kontroll dhe të lejojnë çdo lloj veprimi procedural ndaj tyre. Të rinj gjerman diskutuan me studentët e Luarasit mbi sistemin shqiptar të drejtësisë, reformat dhe korrupsionin. Ata analizuan së bashku edhe rolin që Shqipëria mund të ketë nëse bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. We are doing a university trip. We are from Germany and today Universiteti ynë po bën një udhëtim në institucionet të arsimit të lartë në Shqipëri. Jemi nga Gjermania dhe sot jemi në Universitetin Luarasi për të folur me studentët për sistemin e drejtësisë në Shqipëri dhe veçanërisht për reformat dhe korrupsionin. Jemi këtu për dhënë disa opsione për implementimin e elementeve që vendi juaj të bashkohet Bashkimit Evropian. Well, we wanted to talk to young people, young students and professors. Dëshironim të flisnim me studentët dhe profesorët shqiptar për të ardhmen e Shqipërisë dhe mundësinë për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Gjithashtu jemi këtu për të analizuar rolin që mund të luajë Shqipëria nëse bëhet pjesë e familjes europiane. Zgjodhëm të vizitonim këtë universitet pasi shfaqim interes për programin që ai ofron në fushën e drejtësisë. Përfaqësuesit e Universitetit Gjerman thanë se ky aktivitet do të pasohet nga bashkëpunime të tjera me Luarasin. Në hetimet për vrasjen e nardit të bujtinave në Theth, policia është përqendruar në të kaluarën e viktimës. 32 vjeçari është arrestuar dhe dënuar vite më parë në Itali për trafik kokaine e shfrytëzim prostitucioni. News24 ka siguruar dëshminë e personit që ishte pranë nart policë në çastet e fundit të jetës dhe kur e qelluan për vdekje. Detajet e reja janë zbuluar lidhur me dinamikën e vrasjes së 32 vjeçarit Nart Polia në Shkodër, pas ditën e 20 marsit. Në momentin kur u qellua me 20 plumba, Nart Polia ndodhej në foristradën e tij, të cilën sapo e kishte nxjerr nga servisi në Grud, bashkë me punojësin e servisit Giovanni Mirashi. Ky i fundit ndodhej në sediljen e pasagjerit dhe i ka shpëtuar mrekullisht plumbave, pasi autori duket se kishte objektiv vetëm 32 vjeçarin. Menjëherë pas vrasjes, Giovanni Mirashi është shoqëruar në polici dhe atje ka treguar krejt çfarë kishte ndodhur. Dëshmitari ka treguar se pasi është qelluar Nart Polia, u friksua se do ta qellonin edhe atë. Ka zbritur nga foristrada dhe teksa vrasësi nxitonte të largohej nga vendi i ngjarjes me motorrin e tij, ka bërtitur me të gjithë fushin: "E vrau, e vrau." Fare pranë vendit të vrasjes është edhe servisi i makinave, nga ku i vëllai ka dëgjuar të bërtiturën e Giovanit dhe ka dalë menjëherë në rrugë. Ndërkohë autori hipi në motorrin e tij tip T-Max dhe u largua me shpejtësi. Vëllai i Giovanit është munduar ta ndjekë autorin me makinë për ta rrëzuar dhe për ta ndaluar, por motori ka devijuar rrugën duke u futur në një segment ku makina nuk mund të kalonte. Në këtë mënyrë, autori i krimit është larguar nga rruga dytësore e fshatit Hot, ka dalë tek vendi i quajtur Vinoteka dhe nga aty tek ura e mesit ku dogji motorin. Policia mendon se autori mund të jetë larguar me një mjet me karroseri në drejtim të fshatit Bardhaj, por ky është thjesht një dyshim. Policia e Shkodrës i ka përqendruar hetimet tek ngjarjet e ndodhura në Itali para 9 vitesh, kur Nart Polia ndodhej aty si emigrant. Në vitin 2011, 32 vjeçari është arrestuar bashkë me 7 persona të tjerë, i dyshuar për trafik kokaine, shfrytëzim prostitucioni dhe vjedhje me dhunë, duke u dënuar me 4 vite burg.
Policia i ka dërguar një kërkesë Interpolit të Italisë për informacion mbi aktivitetin e tij kriminal, lidhjet me persona të arrestuar apo edhe me grupe të tjera kriminale të dyshuar për të zbuluar ndonjë konflikt të mundshëm. E vetmja pistë për momentin mbeten ngjarjet e Italisë, duke qenë se në Shkodër nuk raportohet ndonjë konflikt apo marrëdhënie kontradiktore. Personat pa identifikuar kanë dhunuar dhe grabitur në nkërcënimin e armës mbrëmjen e djeshme punonjësin e bordit të kullimit në Lezhë. Autorët pasi dhunuan Nikolin Kolën, i grabitën automjetin dhe pas i vun flakën në fshatin Kakariq. Nikolin Kola, i pyetur para grupit hetimor, ka deklaruar se nuk i njihte autorët dhe se nuk ka konflikte me askënd. 2 persona ende të pa identifikuar kanë grabitur në nkërcënimin e armës mbrëmjen e së entes punojësin e bordit të kullimit në Lezhë Nikolin Kola. Autorët i kanë zënë prit Nikolin Kolës teksa po shkonte në banesë me automjetin e tij në fshatin Ballddre të Lezhës dhe janë konfliktuar me të duke i qelluar me sende të forta. Pasi i grabitën me forcë makinën tip Mercedes-Benz, të ndihmuar nga errësira, autorët u larguan me shpejtësi. 2 kilometër larg konfliktin me drejtuesin e automjetit, autorët braktisën makinën pranë fshatit Kakariq dhe i vun flakën. Automjeti tip Mercedes-Benz me targa AA 377KH u dogj plotësisht. Ndërkohë, i plagosuri Nikolin Kola u dërguar në spitalin e Lezhës nga të afërmit e tij dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Gjatë marrjes në pyetje nga grupi hetimor, punonjësi i bordit të kullimit në Lezhë ka deklaruar se nuk i ka njohur autorët dhe nuk ka asnjë dyshim mbi motivet e djegjes së automjetit të tij. Ndërkohë, policia po vijon ende hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes. Gjykata e Tiranës ka rrëzuar kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë arrest me burg Florence Hoxhës, ish kreut i Nuvit, i cili u arrestua si i dyshuar për akte të dhunshme gjatë protestës së 16 shkurtit në Tiranë. Bashkë me Florence Hoxhën mbetën në burg edhe të dyshuarit Ferit Dankshi, Agim Peposhi, Ilir Hamendani dhe Sajmir Rexhepi. Arrestimi i tyre u bë në bazë të pamjeve filmike të policisë edhe ato të vendosura në kryeministri, të cilat kanë fiksuar të gjithë veprimet e protestuesve. Në intervistë për median zviceriane, kryeministri Edi Rama e thposhtë çdo mundësi që Shqipëria të jetë përfshirë në negociatat mes Kosovës dhe Serbisë dhe thekson se do të mbështesë çdo marrëveshje që gëzon mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Kryeministri Edi Rama hedh poshtë çdo mundësi që Shqipëria të jetë e përfshirë në negociatat për marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë. Në intervistë për një gazetë zvicerane, kreu i qeverisë shqiptare thekson se për mundësinë e ndryshimit të kufive mes vendeve vendosin vetëm Prishtina e Beogradi. Se si duhet të duket marrëveshje përfundimtare, këtë vendosin Kosova dhe Serbia. Shqipëria do të mbështesë çdo marrëveshje që gëzon mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Lidhur me çështjen e quajtur mini Schengen në Ballkan, Rama thekson se kontrollet kufitare duhet të zbuten në gjithë rajonin. Ne duam të prezantojmë modelin Schengen në kontrollin kufitar në të gjithë rajonin. Është një qëndrim proaktiv ndaj të ardhmes. Ne duam të jemi pjesë e Europës dhe një ditë pjesë e sistemit Schengen. Do të shkëputemi për publicitet. Ish shefi urgjencës në QSOTO Ylli Ziçishti pohoi një intervistë për Balkan Web se situata kaotike që mbizotëron në urgjencën e Tiranës është dëshmi e gjendjes së gjithë sistemit shëndetësor dhe mënyrës së funksionimit të spitaleve rajonale. Gjithashtu doktor Ziçishti thotë se dërgimi i mjekëve të sapo diplomuar në rrethe nuk do ta ndalë dhe as do ta paksoj fluksin në QSOT. Të shkosh në një ditë normale në urgjencën qendrore të QSOT-s mund të ndodhë që nuk gjen asnjë shtrat të lirë, sikundër tregon kjo video amatore e realizuar në shkurt të 2019-s në hyrje të urgjencës kardiologjike. Pasi ka mbritur me shpejtësi në QSOT, ambulanca paramedikale e Tiranës ka qëndruar e parkuar në hyrje të shërbimit për mbi 10 minuta me pacientin brenda në gjendje të rëndë, derisa është liruar një krevat në korridor. Skenat të tilla regjistrojnë rëndom në këtë urgjencë që prej vitesh punon me mbi kapacitet, fakt që pohohet edhe nga ish shefi i këtij shërbimi, doktor Ylli Ziçishti. Dy ndërmarrësh bëhet. Do pres njeriu do mërzitet, edhe vdes. Edhe di që kam tek. Kanë dreku nga se, dhe s'kanë marrë shërbimin kohë. Se merr dot. Janë shumë njerëz.
Se krevate ku i fut, ata janë heronje, s'ka vënde spitali. Spitalet renale janë bosh. I ftuar në studion e Balkanweb përballë gazetarit Erion Skëndaj, kirurgu i mirënjohur pohon se mingarkesa është bërë shkak që të vdesin pacient në urgjencat spitalore të Tiranës, duke ju referuar edhe rastit të gruas shtatzën që vdiq rreth 3 vite më parë, e cila sipas tij i kishte shanset të shpëtonte. E disa rëndë është të vi smurin nga spitali Sflaret Zesi, atëherë dënohet mjeku. U penalizuat doktoresha e sanariumit. S'ka si lidhje fare. Nga kështë shpret në qarë, kime shpret të operot majtë malit të operot të smurin dhe bëhet mirë. Ka po thuni që i kishte shanse për të jetuar. Janë smunde që kapen kohë shpëtojnë. Ziçishti thot se i gjithë faji rëndon mbi sistemin shëndetësor dhe mënyrën e funksionimit të spitaleve rajonale, që sipas tij në shkelje flagrante i referojnë rastet në Tiranë të pashoqëruar nga mjeku. Disa spitale rajonale janë jashtë loje. Jo e nis Tiranë, se se pun do t'je për të tek. Që mos punoj vetë 3 ratë, edhe që smurin së merë më në të. Dhe i smurin Tiranë që ta tishti, vjen me një infermier që gjenë aty. Gjithashtu, doktor Ziçishti thot se si patronazhimi dhe dërgimi mjekëve të sapo diplomuar në rrethe nuk do ta ndal apo paksoj fluksin në QSUT. Nuk bëhet në asnjë mënyrë. Do të punojnë gjithë spitali. Këta duhet t'i kranojnë punë, të shkojnë tamam. Që mos shkojnë atë dhe të shkënjehen. Këtë 8 shpërpara do të bësh ekip. Me njëri nuk përballon dot. Ish deputeti të Majtës në legjislaturën e shkuar mendon se ka ardhur koha të hiqet nga kodi penal dënimi për mjekët që pranojnë dhurata apo shpërblesa të ofruara me dëshirë nga familjarët, ndërsa apelon masa të ashpra për mjekët që kërkojnë para për punën e kryer ose para se ta kryejnë atë. Nëse i pazar do kaq tek. Këtë njeri merr vare, këtë doktor. Po nëse ka marrë punë, vjet tjetri, doktor Falembret, të bëjë një diçka. Ky është një peshqesh për mua s'është korrupsion. Pra duhet ndryshuar, thonë. Po ndryshohet. Mjekët, sipas Ziçishtit, së pari duhen vlerësuar nga qeveria që të mos marrin rrugët e botës. Plaga më e madhe është sepse nuk ka sindikat mjekësh. Sindikata e bërë. Pse bëri Kosova? Ka bërë sindikata e Kosovës. Ne skemi. Kemi pas e prishëm. Paguaj mjekët sipas kapacitetit. Unë bonus kam marrë kur ndodhi gërdet. Pas zhveshjes së kostumit të deputetit të së Majtës, doktor Ziçishti i është rikthyer zanatit të tij, këtë herë në shërbimin e urgjencës në spitalin Shefqet Ndroqi. U kthyet në zanat, pse nuk e vazhduat më karrierën politike? S'nihesha mirë. Kishte më shumë fjalë se vepra, çfarë? Vepra s'pati, fjalë pati. Fjalë pati. Ministria e Financave ka një përgjigje përfundimtare për shqetësimet e agropërpunuesve lidhur me uljen e rimbursimit të TVSH-s në masën 6%. Drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Nikolera thotë se skema nuk do të ndryshojë, por financat po shqyrtojnë alternativa kompensimi që parat të shkojnë direkt tek fermeri. Ministria e Financave nuk do të tërhiqet nga ligji i miratuar në fund të vitit 2018 për të ulur rimbursimin e tatimit mbi vlerën e shtuar për fermerët nga 20% në 6%, por drejtori i politikave fiskale në Ministrinë e Financave Nikolera thotë se po shihen mundësitë për subvencionim të fermerëve që prodhojnë dhe shesin me faturë produktin. Skema nuk ka arsye të ndryshojë, por ne po shohim çfarë politikash subvencionuese do të dizenjojmë në lidhje me fermerin, me blektorin, me atë që prodhon qumësh dhe shet qumshin me faturë. Sqaroj që grumbullusit apo përpunusit nuk janë pjesë e ndryshimeve në koston e tyre apo në çmimet e shitjes, sepse tatimi i vlerën e shtuar është shtesë mbi çmimin e shitjes, nuk është pjesë e kostos. Pra, dje ata i jepnin 20% fermerit dhe kreditonin 20%, sot i japin 6%, do kreditojnë 6%. Kosto me cilën blen mallin jashtë TVSH-je nuk ndryshon. Lera sqaron se përmes skemave të reja të kompensimit do të synohet që parat të shkojnë direkt tek fermeri për të stimuluar rritjen e prodhimit dhe shitjen e tij. Dua të them që nëse buxheti i shtetit financon apo do të financojnë fermerit, ne të garantojmë që lekët shkojnë te fermeri. Dhe ka skema të tjera që mund zbatohen. Për shembull, një ndërto do të jetë që çdo fermer për sasinë e qumshit që shet të subvencionohet përkundrejt faturave direkt nga strukturat e bilisisë bujqësisë, nga ZBR-ja. Dhe në këtë mënyrë ne kompensojmë kostot që mund, nuk e them, që mund të jenë rritur si rezultat i ndryshimit të kësaj skeme. Pra jemi në këtë proces në mënyrë që
ndryshimet ligjore jo vetëm të jenë neutrale në veprimtarinë e fermerit, por ato të stimulojnë prodhimin, rritjen e prodhimit dhe shitjet e tij. Në shenjë proteste ndaj uljes së kompensimit të tatimit mbi vlerën e shtuar në sektorin e bujqësisë, fermerë blegtor nga Berati, Lushnja, Fieri derdhën qumësh dhe hodhën perime në rreth rrotullimin e Savrës disa ditë më parë. Ata refuzuan që të shesin më lirë prodhimet e tyre, pasi kjo do të bëjë që të dalin me humbje. Gjithashtu agropërpunuesit për 2 ditë ndërpren grumbullimin e qumshtit, duke krijuar mangësi në treg me produkte të freskëta Bylmeti. Arrihet marrëveshja midis banorëve të një banese pranë shkollës Petronini Luarasi, të cilët ditë më parë u konfliktuan me përmbaruesit privat dhe policin. Lajmi u bë i ditur në emisionin Me zemër të hapur në News24 nga avokati banorëve Ndue Pietra. Ai tha se marrëveshja do të zyrtarizohet këtë të shtunë. Banorët kanë rënë dakord që të marrin 2 apartamente pranë kopshtit botanik të kryeqytetit edhe të lirojnë pronën pranë shkollës Petronini Luarasi. Përfundimisht pronari i tyre ju ka ofruar familjarëve 2 shtëpia në vendin ku ata i donin, tek kopshti botanik dhe tek liçeni i That. Njëra është 156 metër, tjetra është 130 metër afërsisht. Dhe palët kanë rënë dakord që të nënshkruajnë sot pas orës 4 marrëveshjen në mënyrë që të hapin rrugën në pasisht gjitha problemeve, që të largohen dyne ngjarjeve që janë ngjarje janë logjikshme fare. Ministria e Drejtësisë Edith Lajgjona shpreson tek opozita e re parlamentare për të bashkuar votat dhe për të votuar projekt ligjin për amnistin. Gjatë inspektimit të rikonstruksionit total të Spitalit të Burgut në Tiranë, Gjona e dha lajmin e mirë edhe për dënuarit me vendim për mjekim të detyruar se do të kenë ambientet posaçme trajtimi. Asnjë kosto shtesë nga buxheti i shtetit për të burgosurit që ka nevojë për trajtim mjekësor të specializuar në spitalet private. Pasi qendra spitalore e burgjeve pas rikonstruksionit total ofron të gjitha kushtet. Ministria e Drejtësisë inspektoi kushtet e reja nga investimi 29 milion lekësh dhe bëri me dije se së shpejti do t'i jap zgjidhje dhe gangrenës në vite të dënuarve me mjekim të detyruar që vojnë dënimin në kushte skandaloze në burgun e Zaharis në Krujë. Tashmë të dënuarit do të marrin këtë shërbim cilësor në kushte spitali bashkohor brenda institucioneve të penitenciare, pa dashur dhe pa lindur nevoja për të frekuentuar dhe për të bërë kërkesa për të shkuar në spitale private. Së shpejti përfundon dhe rikonstruksioni pikërisht i 2 seksioneve në institucionin e ekzekutimeve dhe ndime penale Lezhë, të cilat do të shërbejnë si një spital i përkohshëm për personat me vendim gjykate mjekim i detyruar. Do të krijohen kushtet e përshtatshme për trajtimin e personave që aktualisht ndodhen në institucionin e ekzekutimeve dhe ndime penale Krujë. Dhe është pikërisht ajo gangren që ka më shumë se sa 22 vjet e pas zgjidhur, e rekomanduar nga të gjithë partnerët ndërkombëtar. Në periudhë të ndërmjetme, kjo kategori do të ketë mundësinë të trajtohet dhe të ketë mundësinë e një shërbimi shëndetësor më specifik, pikërisht në institucionin e ekzekutimeve dhe ndime penale Lezhë. Gjatë inspektimit të Spitalit të Burgjeve në Tiranë, Ministra e Drejtësisë Edith Lajgjona deklaroi se projekt ligji për amnistin, nga ku pritet të përfitojnë 350 të dënuar, do të ketë një diskutim me deputetët e rinj të opozitës në parlament për të parë mundësinë e bashkëpunimit për të votuar amnistinë e shtyrë nga viti i shkuar. Stina Verës është shumë afër dhe kujdesi për një trup sa më të bukur është gjithnjë nevojshëm. Klinika Vivia sjell aparaturën e re, Accent Prime dhe ofertat e reja për çdo femër. Vera po afron dhe gjithnjë vajzat janë të shqetësuara për siluetën e trupit të tyre. Për të krijuar një siluetë dhe figurë perfekte, për të patur linja sa më elegante, është krijuar teknologjia më avancuar për të arritur formën trupore që dëshironi. Kjo fal pajisjes më të re, Accent Prime, nga giganti i pajisjeve estetike mjekësore Alma Lasers, gjenerata më e fundit e platformave për konturimin e linjave trupore. Tërheqje e lëkurës dhe përmirësim estetik që tashmë gjeni në klinikën Vivia në Spitalin Amerikan 3. Kjo platformë vjen me kombinimin e teknologjive ultrasound dhe radiofrekuencë. Pjesët përbërëse specifike të pajisjes bëjnë të mundur shpërndarjen homogjene të energjisë së valve, duke vepruar thellë në lëkurë për të shkatëruar qelizat djamore. Si rrjedhoj arrihen rezultatet e dëshiruara, dhe gjitha kjo bëhet e mundur në një seancë vetëm për 20 minuta. Rekomandohen mesatarisht 6 seanca me interval kohor çdo 10 ditë nga njëra tjetra.
Rezultati është i dukshëm që në seancën e parë, ku ju do të vëreni reduktimin në centimetra të perimetrit dhe tonifikimin të dukshëm të zonës së trajtuar. Kombinimi i lartë përmendur i teknologjive ka arritur rezultate shumë të kënaqshme në një nga problematikat më të vështira për të trajtuar, që janë strijat. Eksperjenca dhe dëshmitë reale të pacientëve në botë janë fakte që tregojnë se eliminimi i strijave nuk është më një mit, por i realizueshëm me Accent Prime. Në klinikën Vivia do të gjeni zgjidhje për konturimin e trupit, pasi ofrohen alternativa me aparatura si Zeltic Cool Sculpting për reduktimin e dhiamit, me criolipoliz, trajtimin e celulitit me LPG, lipomasazh dhe së fundmi Accent Prime, ultrasound dhe radiofrekuencë për konturimin e trupit me rezultatet e dëshiruara në pak kohë. Për çdo rezervim tuaj për trajtimin me Accent Prime gjatë muajit mars, klinika Vivio ofron 20% zbritje për çdo klient. Ndoqët lajmet në News24, për më gjuri ftën të klikoni në balkanweb.com, aty mund të lexoni online gazetën shqiptare, të dëgjoni radion shqiptare, mund të na ndiqni edhe në live stream në YouTube. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirë takofshi.